Și bai durgjall. Mishi, shef, nuk kishte, se si ishte e mundshme. E ujit të kryqit të mbalë, sepse ishin këto kishet e vjetra, që shkoshin, për shumë, e maj menë se kam qenë dhe i vogli, se me mërë të mama me vete, kur shkosha në i kish, në kalmetur, në kishet e vjetra. E të da ty kishin ato ujnë dhe mërëshin si ujt të bekum, dhe i përdoshin këto. Po duke mos të rëguar, sepse ku ishe, qëfar bërë. Si ta shpjegonin ty në atë kohë për shembull nga që kishin frikë se mos tregoje? Si ta shpjegonin ty që sot është Pashkë, por ti nuk duhet të flasësh për Pashkën? Jo, nuk mund ta thoshin dot që ishte Pashkë atë saj. Mirë, nuk të fliqin për këto. Thjesht bëshin këto shenjë dhe të mesin vetë pa tregu çfarë ditë është dhe çfarë. Po pra, kur e ke kuptuar ti që ka qenë Pashkë? Kur e ke mësuar? Jo, vetëm sa për të marrë pa këtë si ndjesi, Fredi. Është mas vite 90 në fundet. Po, në fundet e saj. Ti në moshën, fillon e futesh në moshën 14 vjetë dhe fillon e kupton. E kupton. Edhe adoleshen. Dhe ti tregoj pastaj gjitha detajet. Ti hapin gradualisht gjarat e pak më shumë, po ajo që u bind për fëmijët ishte mas vite 90, ti ishe më lishëm gjithu shpreshin pastaj. Po, po.